Këtë janë akuza që i ndëgjojmë që 9 vjetë nuk është e vërtetë sepse edhe partitë demokratike që janë tash në Kosovë, edhe shumica e popullit shqiptar është deklaruar për Federatën Jugoslave, por që në atë federatë të jetë subjekt edhe politik edhe ekonomik, e jo të jetë objekt shtu që në cilin do të luante të Serbia. Me këte do në të kompromitoj kërkesat demokratikët shqiptarve para opinionit evropian dhe botëror,